Në sezonin që sapo mbyll, Vllaznia në voleboll për meshkuj i afrua me pranë kur fitimin të titullit kampion, por gaboi atë herë kur nuk duhej në finalen ndaj Partizanit Kuqeblut. Nuk u ngjitën në lartësinë e dur duke shfaqur disa probleme të brendshme ndoshta disiplinore, të cilat ndikuan në paraqitjen e ekipit në fushën lojës. Përposht kësaj dhe mos menaxhimi si duhet i lojtarëve të huaj që erdhën për titullin e Vllaznisë, pati efektin e vet, megjithatë tashmë çdo gjë është mbyllur. Trajneri, krahët dhe sportistët kanë zhvilluar një analizë thellë të këtij kampionati dhe padyshim që kanë nxjerr gabimet dhe detyrat për të ardhmen. Ajo çfarë të rëndësishme ka të bëjë me konkluzion në kësa analize, Vllaznia do të tentojë fitimin e trofeve dhe në sezonin e ardhshëm. Kontingjenti i lojtarëve pritet të njëjtë, të paktën në gjysmën e parë të tij dhe më pas, nëse është e nevojshme do shikohet mundësia për të ndërhyrë në merkato, por këtë herë do shikohen shumë opsione për të gjetur lojtarë të duhur. Titulli kampion në vitin 2017 mbetet i vetmi fituar në historinë e këtij ekipi dhe prej vitesh luftohet fort për të tjerë trofe, por për arsye nga më të ndryshmet nuk ja kanë dalë. Ky brez lojtarësh në fakt e meriton edhe ndonjë titull tjetër kampion dhe për këtë arsye do të provojë sërish në sezonin e ri. Ai kuptoi që do ketë mbështetjen e duhur financiar nga ana Sportiv Vllaznia, sepse është ekipi më i suksesshëm i lojrave me dorë në këtë sezon të fundit. Ekipi për momentin është pushim, por shumë shpejt do të nisë me fazën përgatitore dhe më pas me përgatitjet intensive për sezonin e ri, aty ku do pretendohet fitimi i titullit kampion, por dhe i Kupës së Shqipërisë.